Në zënëset nga 9 shkollat filore të komunës së Çairit ishin pjesë e turneut në basketbol për femra. Mevlude Curi është nxënëse e shkollës Imri Elezi në Çair dhe është e kënaqur që ishte pjesë e turneut të basketbolit për femra në kuadër të shkollave të komunës së Çairit. Nuk ka qenë edhe aq vështirë, por emocione shumë kena pas tër vajzat e klubit. Trajneri Enver Miftari, si organizator i turneut, theksoi se qëllimi i tij është aktivizimi i femrave për të marrë me aktivitete sportive. Do të jetë një festë, për shkak se dashë në parë që bëjmë një kësaj lloj manifestimi, kësaj organizimi dhe shpresoj që në të ardhmen do të jetë kjo traditë dhe një traditë e mirë, për shkak se tash rradh deri tash kush i ka përmendur posa shes vajzat në basketbol dhe kështu që mendoj që qëllimin ton që patëm që ti mbjellim dashurin e basketbolit këtyre vajzave, neve e kemi arrit. Arsimtarët e shkollave thonë se ky turne është nxitje për femrat që të vazhdojnë të ardhmen e tyre me ndonjë sport. Ato janë fillestare, klaset e 6-at e 7-at, edhe kam edhe një vajzë për kuriozitet e kam me klaset e ulta, ajo shumë perspektive edhe besoj se ajo do t'i arrin, për 2 vjet do t'i arrin edhe shoqet e veta më të mëdhoja. Turneu mes 9 shkollave të Çairit ka zgjatur 6 muaj dhe nuk kishte për qëllim shpalljen e ndonjë shkolle fituese, por inkurajimin e vajzave që të merren me sport.